Pasta Kimiqe kishte me 6 shtator në Prishtinë me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi. Miroslav Lajçak do të japte një deklarat bombastike. I pyetur a ditë se a ka tërhequr Serbia letrën të cilën e dërgoj në BE në vjetor të 2023-ës e me antë së cilës vendoste via të kuqe për zbatimin e ujdis Bruxelles-Ohër me Kosovën, emisari për dialogun dha një përgjigje rufe. The letter has been withdrawn. Letra është tërhequr. Ka deklarata këtu atje që nuk i ndihmojnë, por marrveshja si e tillë është valide në tërsinë e saj. Por krye negociatori kosovar të martën nga Bruxelli, pas takimit që e kishte me Lajçakun, dha një version krejt tjetër. Për mua ka qenë shumë e çuditshme deklaratë, por arsye se nuk është përmend në takim, letrat nuk tërhiqen në fshehtësi, ka procedura për tërheqjen e tyre. Sot e kuptuam nga zoti Lajçak që letra nuk është tërhequr. Sipas njeriu të dytë të qeverisë së Republikës, diplomati slovak nga kryeqyteti i Kosovës ka dashur të thotë se po punohet me Serbinë që letra të tërhiqet. Letra nuk është tërhequr, as nuk ka kërkesë për tërhiqjen e saj nga ana e Serbisë ende. Por po punohet në atë drejtim që e njëjta të tërhiqet. Kryetarja e Kuvendit të Serbisë Ana Brnabić, që si kryeministre kishte dërguar letrën anti-ujdis me Kosovën, ka thënë se tani as ajo e as udhëheqësi tjerë të shtetit serb nuk do deklarohen nëse e kanë tërhequr letrën e famshme apo e kanë dërguar një version tjetër. E presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, gjatë paraqitjes që kishte me 13 shtator, pretendoi publikisht se nuk e ka idenë për çfarë letre apo letrash bëhet fjalë. Top zyrtari amerikan për Evropën James O'Brien ishte i pari diplomat që në muajin shkurt deklaroi se Serbia e ka tërhequr versionin e parë të letrës antimarrveshjes me Kosovën.